Në seancën gjyqësore për rastin e Kumanovos ku vazhdohet të thuhet fjala përfundimtare e mbrojtjes dhe të akuzorve, i akuzuari Sami Ukshini ka lëshuar akuzat të rënda ndaj sistemit të drejtësisë dhe politikës në Maqedoni. Ukshini, i njohur me Novkën Sokoli, tha se nuk e pranon këtë sistem gjyqësor dhe ngriti pyetjen se kush ka luftuar me 10 maj, pasi sipas tij grupi armatosur është dorëzuar më 9 maj ora 21:30 minuta. Ky sistem në përgjithësi dhe ju si gjykatë për mua nuk jeni të pranueshëm. Prokuroria në akuzën e saj ka përmendur se një bazë të akuzuarve kanë ardhur për para, këtë duhet ta vërtetoj. Ndërsa unë i bindur jam se këtu askush nuk ka ardhur për para, por shërbimet e inteligjencës të drejtuara nga kryetari i shtetit Gjorgje Ivanov dhe ato të udhëhequra nga ish-kryeministri kriminali Nikola Gruevski dhe disa shqiptar, dy djemve të cilët u dorëzuan më 9 maj në ora 21:30 minuta, të cilët më pas u ekzekutuan, u kanë ofruar 5 milion euro. Unë kam qenë muri gjallë dhe i kam parë, mirë po ata e quan misionin e tyre në vend dhe nuk i pranuan ato para. Për fjalët që po i them, ekzistojnë edhe xhirime, cili shtet normal bën pazare me terrorist. Ne i kemi lënë armat sepse OSB-ja na ka garantuar siguri. Filmimet e prezantuara koma par nga prokuroria janë qesharake, u shpreh Sami Ukshini Sokoli i akuzuar. Derisa Sokoli jepte fjalën përfundimtare, në disa raste është ndërprer nga gjykatësia Verka Petrovska. Me arsyetimin se ai mbrohet dhe nuk thot fjalën e fundit. Këtë fjalime kanë mbështetur dhe të akuzuar të tjerë, ndërsa i akuzuari Gent Sefaj tha se kjo gjykatë ka borxh që të zbartë të vërtetën për hir të viktimave dhe familjarëve të tyre. Ne kemi pasur shpresat të ju gjykatëse, por me kalimin e kohës ju na keni zhgënjur. Hetimet transparente për këtë rast ju është dashur t'i bëni për hir të opinionit, viktimave, për hir të familjarëve të viktimave dhe atyre banorëve të cilëve u adogje dhe shkatruat shtëpit, si dhe për hir të popullit tuaj. Sidoqoftë, këtë rast me ju ose pa ju ne vetë do ta zbardhim. Në akt akuz thuhet se një pjesë të akuzuarve kanë ardhur për shkaqe politike dhe një pjesë tjetër për shkaqe materiale. Unë personalisht dua ta di se në cilën anë bëj pjesë. Prokuroria duhet të ja përgjigje nëse është e vërtet se dikush ka ardhur për para. Atëherë duhet të tregoj se kush është dashur t'i jap ato të holla. Tek e fundit ne duhet të dim nëse është dashur të marim të holla. Atëherë kush na qen ka borxhliu, tha Gent Sefaj i akuzuar. Avokati të akuzuarve Shenazi Seini tha se prova që ofron prokuroria deri më tash nuk janë të mjaftueshme për këtë akt akuz dhe se në këtë gjykim kemi vetëm gjykim në bazë dëshirës. Ndërsa Valdet Zekaj dhe Shefqet Allaqi në shenjë bojkoti kanë lëshuar seancën nga fillimi, kurse Shefqet Allaqit i është përketuar gjendja shëndetësore si pasojë shtrëngimit të prangëve dhe më pas i është ofruar ndihmë mjekësore. Seanca ardhshme gjyqësore do të vazhdojë më 12 shtator.